U e di që e pote për status të Kosovës edhe ju për blokodën e dialog, vetëm, po të e fjolim. Vetëm një ndryhyrë, se kur diskutohet dhe suat nga kolega që në qofë se në mos kjo qeveri një qeveri tjetër do e firmos marveshen, jepet perceptimi dhe konkluzioni, jo perceptimi, se problemi është Kosova dhe jo Serbia. Nuk është qeveria e Kosovës apo qeveria e Kosovës se nuk e firmosin marveshen. Është Vučić konkretisht dhe Serbia përgjithsisht që nuk firmos marrveshje me Kosovën. Kur them marrveshje, marrveshje finale. Kur them marrveshje finale, pranimin e faktit Kosovës shtet. Në qoftë se ka dikush në studio që del garant që Serbia është dakord për këtë, por qeveria aktuale është pengesë dhe qeveritë do e firmos, hajde jepni këtë garanci dhe kjo qeveri duhet ikë. Po, por zot Ripe ka vesh një gjë. Deri me tani janë paktën 3 marrëveshje që nuk i kanë nënshkruar Serbia, i ka pranuar Kosova dhe nga ato ka pas Kosova ka përfituar. Ta mbaroj argumentin, po flasim për marrëveshje finale. Dhe kur thoni që në mos kjo qeveri në qeveri tjetër do e firmos, nuk është problemi qeveria e Kosovës. Nuk ka qeveri serbe deri më sot të gatshme që të firmos marrëveshjet me Kosovën ku e pranon shtetin e Kosovës. Në qovë se ju thoni, jemi dakord për hirë që të ikim nga status quo-ja dhe të kemi një marrëveshje finale me Serbinë që të bjerë pavarësia e Kosovës, hajde e diskutojmë, por dhejmë sot ty nuk të ka dalë asë një zyrtarë serbë, qovë dhe në opozit, qovë pushtet, asë në opozit, që të ke shpresa që Serbia është e gatshme ta njohë Kosovën. Pra na i të thua është këtu që në mos kjo qeveri, në qeveri tjetër do e firmos marrëveshje finale, jo më i zonë. Marrëveshjen finale me Kosovën nuk e firmos Serbia. Nuk është problem Kosova, asë kjo qeveri dhe asë qeveria për arse. Hajde diskutojmë sjellët e qeverit Kosovës në raport me marrëveshjen gjatë procesit. Por kur flasim për marrëveshje finale dhe status quo, Serbia nuk ka dalë ty asë një element politik në Serbi. Se e sigur që nuk e nënshkruan Serbia, e prapi sigur që nuk e nënshkruan Kosova. Ku e bazon këtë siguri tonë? Ti ke shpresë se nënshkruan Serbia, njohë në Kosovë. Si më shpresë këtu? Po Serbia, më thuaj një faktor politik në Serbi, që ka dhënë shpresa që e njëfë Kosovë në shtetë. Jo, ma edhe një gjëtë jetër, kur ka nënshku Serbia... Parënësishme është... Po kur e ka nënshku Serbia një marveshje për cilën Kosova është pajtuar me komunitetin ndërkomtar në këtë rast me ndërmjëtësusit BN dhe Shëbaj. Më të nonën... Qëfar po i kërkoni Kosovës? A mund të adi qeverisë Kosovës? Po i kërkoni Kosovës njëfë Kosovën? Se Kosova... Së nuk dhishpa, qëfar po i kërkoni Kosovës? Qëfar i është kërkuar Kosovës në vitin 99? Qëfar i është kërkuar Kosovës në vitin 2006? Jemi një situatë kër Kosova... Jemi një situatë kër Kosova shtetë, zonë. I cili nuk njëhet me sjerash dhe nga 5 shtetët të bëjës. I cili nuk është antore o KB-s. I cili nuk është antore as një organizatit të antore. Dhe është përgjësia qeverisë Kosovës e nuk njëhet nga 5 shtetët të bëjës? Po edhe e qeverisë e Kosovës. Qeverit e Kosovës kanë përgjësi se 5 shtetë të bëjës nuk e njofi Kosovën? Po, një pjesë e kanë edhe të përgjësisë. Ne keme qeverisë, Kosova ka përgjësi për një qeverisë ose jo, qëfar problemi është? E për politikën ndërkomtare, kush e ka përgjësi? Nuk e ka qeveria Kosovës? E Kosovës, se nuk njëfë Spanja. Se Spanja nuk mund të kryojë precedentin e Katalonës, është problemi që vërë Kosovës. Atëherë, një nga çështje që diskutohet edhe me këtë marrëveshje, është që, ose një nga ato që ka i poqua i ofrohet Kosovës, është edhe antarësimi e përgjësimi. Cile është propozimi ju, e zidhja ju, e cile është? Jo, propozimi. Qëfar duhet bëjë Kosova që ta njohën këtë për shtetë? Të shkoj, të ulen dialog, të diskutoj gjitha këto propozime që idhen, të shetë cila është ma pranushme për Kosovën dhe të shetë që ka mund të nëzirë nga ke marveshë. Kjo është teorike, qëfar duhet bëjë Kosova që këto 5 shtetë të anjofin Kosovën duke mos heshë dorë Kosovën nga pavarësia? Të trebojë nga dishmerin për të ullur dhe për të bërë një marveshë. Mua betja nuk e bërë, kanë 10 vjetë që bojnë. 4 kryministra... Po mos i kërko përgjësi qeverisë Kosovës pëse nuk e bënë Serbia? Po flasim për qeverinë Kosovës. Po i kërkojnë... Po i trebojë nga dishmerin. Ju bëj kërkoni... Ju bëj kërkoni në logri Aldin Furti për Ka pak rasht? Po, ka pak. Shiko. Folsa dur, vështë që ka po dhu. Në si cilin situatë, kur do që jemi përbollur me një tendencë të rej për të filluar një round të rinj,